Ashtu se kishte paralajmëruar në përmjet një postimi në rjetin social Facebook ditën e djeshme, urbanisti Ardian Muka ka dalë mes ditën e sotme për të protestuar për para bashkisë së Durrësit. Shkak është bërë projekt vendimi në rendin e ditës në mbledhjen e sotme të këshillit bashkiak, ku do të miratohej plani përgjithshëm vendor. Një protest që sipas tij do të ndikojë në jetën tonë në 20 vite të ardhshme. Qyteti Durrësit është i vetmi ku pavarësisht se këshilli bashkiak prej shtatorit të 2015-s i ka hapur rrugën bërjes së planit të përgjithshëm të bashkisë Durrës, që duhet të përfundonte brenda një periudhe një vjeçare. Pas 6 vitesh nuk e ka një të tillë. Sot un kam thirrur për të protestuar gjithë bashkëqytetarët e qytetit tim, gjithë dursakët, dhe për t'i shpjeguar atyre se çfarë po ndodh sot në bashkinë e Durrësit. Pra, mbledhet këshilli bashkiak për ta provuar planin e përgjithshëm vendor, për t'i hapur rrugë një procesi i cili do ndikojë në jetën tona për 20 vite të ardhme. Denoncimi im qëndron në një fakt thjesht. Unë kam qenë pjesë e këshillit bashkiak nga viti 2015. Neve kemi aprovuar fondin dhe i kemi hapur rrugë zhvillimit të planit përgjithshëm vendor, i cili në harkun e një viti duhet ishte plotësuar, duhet ishte paraqitur dhe duhet ishte aprovuar. Sikurse bën planet e përgjithshme vendore në të gjithë Republikën e Shqipërisë. Qyteti i Durrësit është i vetmi qytet i cili për 6 vite me radhë ka bërë ecejake me këtë plan dhe sot neve para 2 ditësh bëm një dëgjes publike në mizur shumë të reduktuar, ishin rreth 10 persona me ftesa shumë speciale ku gjithçka u mbajt sekret nga ana bashkisë dhe 2 ditë më pas kemi këtë sheneqat që sot po bëjnë, pra kalimin nga ana e këshillit bashkiak online ku personat antarët e këshillit bashkiak do votojnë nga shtëpitë e tyre me një klik atë që do jenë fatet tona, jo vetëm urbane, se kur themi urbane kemi me lidhje me jetën e qytetit, me planifikimin urban, me administrimin e territorit, me jetën tonë sociale, me një klik pra ato do votojnë për 20 vite të ardhme si do të jetë qyteti i Durrësit. Ky plan, sipas zotit Muka, duhet të kalonte në shumë filtra përpara se sa të miratojë, por sipas tij janë interesat klientelistë që e pengojnë. Emergjenca e vetme janë qytetarët, por edhe kësaj herë korrupsioni kryeson. Mjafton të shikohet projekti i ri për portin e Durrësit. Për mendimin tim duhet të kalonte në shumë filtra. Në të gjitha grupet e interesit, në grupet e specialistëve duhet diskutuar. Ato mund të thonë që ne kemi kryer gjatë këtyre 5 viteve. Ne po qyteti ka evoluar shumë në këto 5 vite. Neve kemi pas problematika të mëdha, problematikën e tërmetit. Mund nxjerrin pretendime që kemi një emergjencë sepse është zhvillimi i zonës ku do ndërtohen banesat e reja për të dëmtuarit nga tërmeti, por nuk është ajo. Gjithë qytetarët dursak duhet ta kuptojnë. Emergjenca është porti i Durrësit. Pra duam t'i heqin Durrësit, po dhe Shqipërisë, nuklin, portën hyrëse, një nukël mjaft rëndësishëm ekonomik për t'ia falur dikujt për interesa personale me faljen nga ana e tyre të gjoja 2000 apartamenteve për të pastrehet nga tërmeti. Për mua ky është një korrupsion i pastër. Natyrisht duhet të ishim të shumë sot në këtë protest, por tash kjo është siç e ndjejmë. Unë e ndjej, kam thënë, protestoj për vete, protestoj për timbir, protestoj për familjen time, protestoj në emër të gjithë qytetarëve dursak. Duke sjellë në vëmendje projektet e rilindjes urbane që janë zbatuar dhe po zbatohen në qytet, urbanisti Muka deklaron se ato i kanë humbur identitetin Durrësit, duke nisur nga hiqja e shatërvanit nga sheshi qendror për të përfunduar në projektin Velira, i cili po zbatohet aktualisht. Ky plan i aprovuar me kaq urgjencë, pra 6 vite në pritje dhe të kaloi brenda 3 ditësh, për mua lën shumë dyshime që për interesa klienteliste dhe për interesa të ngushta të klaneve të caktuara dhe të klientëve të caktuar, besoj, nuk e uroj që do lejë gjurmë të këqija, siç ka ndodhur gjatë kësaj periudhe dhe për vitet në vazhdim i kam bërë bashkëqytetarëve të mi nga ana e Facebookut një thirrje dhe jam sot për të protestuar siç kam protestuar edhe për atë çfarë ishte zhvillimi i sheshit Iliria, ku u hoq një nga gurët e themelit qytetit tonë, që ishte shatërvani qytetit. Në atë kohë 70 vjet ishim. Por erdhi momenti që na dham të gjithë drejtë që sheshi i Durrësit është njësoj si sheshi i Tiranës, si sheshi i Kuksit, si sheshi i Gjirokastrës. Pra atë çfarë rilindja urbane i ka dhënë këtij qyteti është i ka humbur identitetin e vet. Sot
kudo që të shkosh, në gjithë ato që unë përmenda, ti shef të njëjtën pamje. Ne bëm një betejë tjetër. Unë isha pjesë e një lançimi për atë çfarë ishte protesta për sa i takon Velierës. Sot neve shohim që kemi një Velierë që u lançua me të madhe, ishte diçka e lehtë, e bukur, simpatike. Do zgjidhte problemet e qytetit, ndërkohë që në shumë postime të mia, po të shihni aty shohim problemet që ka krijuar dhe kaosin me transportin rrugor, me pjesën e transportit të këmbësorve, si dhe dëmet që ajo shkaktoi pa masa për sa i takon arkeologjisë, por dhe atë monster prej betoni dhe çelikut tash, në fillim ishte vetëm prej betoni, e cila nga ana estetike do ta shohim deri në fund, dyshoj shumë që mund t'i thotë diçka qytetit. Aktivisti Muka kërkon vëmendjen dhe mbështetjen e bashkëqytetarëve pasi Durrësi po shkon drejt shkatrimit.